Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi në edhe një tjetër takim tonin të përbashkët këtu në Gjurmët, në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetje për zemër të përgjithë teleshikuesit tanë, të cilët na ndjekin në platformën kablore në Republikën e Kosovës, RTV Alpse Official, kanali zyrtar në YouTube, si dhe RTV Alpse, ku gjithmonë dhe çdo herë transmetimet tona janë edhe në live streaming. Ndërkohë, në Gjurmët sonte me shumë kënaqësi për të ripritur për herë të dytë, por në një aspekt pak më të zgjeruar, zotri Burim Krasniqin, magjister i shkencave teknike dhe veprimtar shumë vjeçar i degës së LDK-s, i cili njëkohësisht është edhe kryetar i degës së LDK-s në Rravec. Përndryshe me mysafyrin do të flasim për planin e tij qeverisës për 4 vitet e ardhshme. Ndërkohë që ju ndoshta po e pyesni veten për cilin plan po bëhet fjalë, jemi në zgjedhjet lokale apo jo, të cilat do të realizohen apo do të mbahen me datë 17 tetor të vitit 2021, ku Republika e Kosovës, përkatësisht komunat në Republikën e Kosovës, janë në gardë për të parin e tyre. Dhe pikrisht Burimi është kandidat i LDK-s për kryetar të Rravecit, edhe sot bashkarisht do e paraqesim programin e tij qeverisës. Burim, faleminderit që jemi ne, mirë se ke ardhur. Faleminderit për ftesën. Me pak fjalë, ne i kemi prekur disa pikat, ndoshta tërthorazi, në mënyrë si përfaqësore, ato pikat kulminante, ndoshta pjesë të programit, ndërkohë që tani në Gjurmët do i prekim të gjitha shtyllat në të cilat bazohet programi yt për 4 vitet e ardhshme si kryetari i komunës. Më fol pak për planin tënd qeverisës. Faleminderit për ftesën. Po shpresoj që se cili kandidat për kryetar komune do të nisni veten e privilegjuar kur ftohet prej mediave, aq më pak në televizion se për juj. Me rastin e përgatitjes programit, kemi provu që me qenë sa më i thjeshtë dhe sa më i kafshëm për qytetarët, me qenë konkret, me qenë real, edhe me kriju mundësinë e vlerësimit për sesile për qytetarëve të komunës Rravecit, me përjashtim të pjesës tjetër të nevojave që derivojnë prej gjendjes në teren. Pjesa tjetër është pjesë zhvillimore e programit të përfshi shtyllat kyqe të zhvillimit të komunës e Rravecit. Si tillë kemi ndarë në 7 shtylla kryesore, që kemi bujqësin, zhvillimin ekonomik, arsimin, ambient dhe infrastruktur, rejnia, kulturi, sporti, shëndetësia dhe administrata. Kur flasim të bujqësia, kemi ndarë 2 segmentet kryesore, të pjesa e subvencionimeve se përkrave të bujqeve, të pjesa e investimeve kapitale. Te pjesa e bujqësisë të subvencionet, kemi thonë disa herë në intervista edhe në takime me qytetarë që do të kemi për qëllim fokusin kryesor zhvillimin e bujqësisë. Kur flasim zhvillimin e bujqësisë, flasim gjithmonë për rritjen e sipërfaqeve mbjellëse edhe rritjen e cilësisë së prodhimit. Njëkohësisht shtimin e krerëve të kafshëve që janë në komunën e Rravecit. Nuk në kupton investim në bujqësi, shpenzimi disa vimjet e materiale, po çdo mjet që jepet në mandatin tonë që vis, ka me pas qëllim efektin direkt në rritjen si përfaqe me mbjellëse dhe në rritjen e cilësisë së prodhimit, në rritjen e litrëve të qumshtit, në rritjen e numrit e gjellëve për therje në ngjashme. Si e tillë, na kemë vlerësu që është e nevojshme dhe domosdoshme që të letojmë bujqit me 50% të çmimit në aftës, subvencionim direkt për si përfaqe të mbjellëse për fermer. Dhe pjesa vlektorisë kemi që do të përkrahohet me 5 cent çdo litër qumshtit që do të dërzohet prej bujqve. Qa është në anës të bujqësie që së ku ka qenë pjesa e mos studimit të gjendis e tokës që kemi në komunën Rravecit, si pasojmë vinë së mundjet ndryshme, që planifikojmë me pasi laborator kontraktun që ku paskohet me bo analizat e dheut, me po që gjendje kemi tokën cila punohet për momentalisht në komunën Rravecit. Kemi pjesën e vreshtave e cila ka fillu të shfaqet një smundje që gradualisht pe dëmton një është në ardhijen e rrushit, që është një produkt që nuk krejohet shpet, në momentin që humbët duhet kopër me rikthy në gjithën që ka qenë. Pastaj kemi pjesën e planifikojme pasë dhe veterinar, që shtalat dhe firmet të ndryshme kanë mi vizitu së paku 4 herë në vit,
me qëllim preventimit të shëndetit kafshëve dhe rujtë e silësisë e prodhimit. Kemi rastin e fundit që me letrën dhe 700 ralopin asgjësu prej agjensionit të ushqimit dhe veterinës si pasoj e të blokulozit që e kanë pas kafsht. Mas marë në momentumin ku du të me asgjësu një kafsh, ku me ndimu fërmerin që ose plektorin që aj me najtë gati, ose në që pësosh një kafsh e smunit, mas me prit një herën vit më ardhë agjensioni ushqimit edhe kur vinë pas taj me 115, po sa ma herë që është të mundshme me nalë të keqin që mundët me shkaktu. Dhe ajo që tjetër që planifikojmë me bo, është të qështja e vizitave profesionale pra anë agronomëve në teren, që me pa gjendën e prodhimeve bujësore që i kemi, smundit cilët mundën me ardhë, që ka ka nevoj me bo bujë, në tjeshtë me i këshilu para prakisht që me ardhë të situata ma mire mundshme e cilësisë e prodhimit dhe sasisë e prodhimit. Ajo që duhet me punu për sofrëmi që ndërlidhët me bujësinë dhe me zhvillimin ekonomik, është fillimisht duhet me inkuraju ose me punu në qofë në formën të investimeve publiko-private, qofë në përkrajnë e bizneseve që kanë interesim në donacione ndërkombëtare, që me rritë numërin e pikave grumbulluese të prodhimeve bujësore që i bëjmë në komunën e Rahovecit, në qoftë të rrushit, qoftë të spesit, qoftë të domateve, qoftë të secilës që ka nevoj. Parasyrë që tash për shembull në periudhën cilin po kalojmë, fatikisht jemi në fund muaj shtator dhe de facto në tregun vendor në Xerxh për shembull, edhe në pikat grumbulluese ka një bllokadë pranimit të specit, konsumimit të specit. Si e tillë, ka rashmimin në treg, kemi kolonat gjata me ortona që presin të pika grumbulluese në Prizren, cila merë me një qmim shumë atë ligjese sa që është qmimi normali tregut. Më dhënë, do të me punu me biznesi private që të kemi më shumë pika grumbulluese, së kur rrasin që kemi agrocelinë në Zërze, me pas edhe 2-3 tjera cilat mundësojnë grumbullimin ose absorbimin sa matë madhe të produkteve bujësore, me qëllim target në tregun ndërkombëtar. Mos mjetët ajo që tregu i vendor, tregu i brendshëm, është e rëndësishme për konsum, me përmend që ato eksporti është pika kyçe që mundet me zhvillu mirë fillësi bujqësinë në komunën e Rahovecit, tash po flas gjithmonë si kryetar komune. Nëse dikush vlerëson që duhet me bëni treg komunë dhe komuna me ndritu komore ftohtëse për ujtin e specet e ose të rrushit dhe zonat tjera, për mua është mentalitet klasik i vjetër, ose me thonë mentalitet socialist i kooperativave, që sot në shekullin 21, kur botë është të hopë në satë komuna, duhet me kryu kushte, edhe është qeveria në përgjësi, është zhvillimit të biznesit privat. Jo më orientu në ndërtimin e tyre, po me bu programit për bashta, komuna me konë garantuese, që investitor të huj, ose banka të huj, ose donator të huj, me mështet biznesin privat për me zhvillu në këtë kontest. Si pjesë tjetër që është të bujqësis, po që si shty dytë kemi edhe zhvillimin ekonomik, një prej formave që mendoj me bo këtë lidhen me zbujësisë e zhvillimit ekonomik, është dhe qështja e agroturizmit, kur flasim. Kur flasim të agroturizmi, dhe sot komuna Rahovecit të e përjashtu një periudhë ndo shta emergjente dhe dhjeqore për shkak të rëthanove që i ka pas, nuk di që ka bo një projekt konkret se për këtë agroturizmit në komunën e Rahovecit. Nuk i ka të definu në zonat, nuk e din që ka me bo, thjesht flitet, jepet një ofert të parashtetarve në fushatat qëdhore, për nënën tjetër nuk ka një projekt të mirë fillt të agroturizmit. Vetëm dua, pasi po flasim për bujkun, unë personalisht në një bashkëbisedim me disa bujqë nga komuna jonë, kam arritur të kuptoj që në kohën kur dhe më thënë të ish qeverisë kaluar, kur ishte kryeministër zotri Abdullah Hoti, bujqit kanë qenë në një farë forme shumë të sigurt dhe e kanë ndi atë, hajtë të themi, asistencën e ti duke i mbështetur në mënyrat të ndryshme. Nërkohë që tani për 6 muaj të qeverisë Kurti, po e vrej një doj anashkalimi. Ju personalisht e ndani këtë shqetësim që bujqit nga komuna jonë në fakt edhe vetë sektori apo drejtoria e bujqësis është lënë pak anash nga qeveria Kurti?
unë me me thonë këtë kontest, jemi befasun prej votuzve mos vlerësimi angazhimit të Abdullahotit si kryeministë në raport me përkrahjen e Bujqëve. Unë kom pritë që Abdullahoti si kryeministë ka me qenë njëri më i votuar në komunën e Rahovecit, për shkak që gjithçka ka qenë shumë fishuar sa i përket përkrahjes së Bujqëve. Megjithëse janë arsyetuar në nevojën për ndryshim, në ndryshimin e frymës së funksionimit të shtetit, po besoj që qytetarët e komunës tonë më kanë rrimë vlerësu që nuk është ashtu. Edhe kanë rrimë përjetu direkt në lëkurën e vetë e që pëndosët. Kemi procedura ashtronë bërokratike për mëmëritë e subvencionimi edhe veprime të qeveris pa informim për aprak. Sot për shemë të kërkohet bartja ose sjellja e dëshmis mbi trashëgiminë e pronës. Një flet akti vdekjes të babës, të gjyshit, trungut familjar, një farë pastisë familjare, për martë e që ti e pronar realit sa e prone, për kundra që si e pronar juridik për shkak të mos bartës e punësive. Ajo që më ka shqesu shumë gjatë biseve me bujqi, kërkohet që ti ketë se pako 6 tona ose 6 kg grun për me mëri me marë subvencionin. Në anën tjetër, ka raste kur në gjatë koreshirjeve, dy vlazën që jetojnë bashkë një familje, me mjetë, me traktor, me thonë pak ma tjesh, ka dërëzu në mulli, gruni, njëherë një një vla, njëherë vlavi tjetër, po njo se ju kini dërëzu 7.000 kilo, po si kini është nëmët njënit, njënit profesionin bi 6.000 kg. Thonë, që është shumë shqesuse dhe shumë bërokratike, unë e po besoj që Rahovecit ju ka dhonë shansa e rralë, nuk di kur mund marrë një shansë e dytë që Rahovecit me pas një kryeministër të vetën. E dytë është, pra po shkandiduar për kryeministër, e do të me kemë parasysh bërë një gjahë shumë thjeshtë, nuk mund me adit bujkut halën ma shumë saj që është marrë me bujësit i kurë. Pikrish. Edhe eksperti maj madhë nuk mund me vlerësu drejt që ose nuk ka përjetu në likurën e vetë. Thot një fjallë atinë, thot historia së magistra vita, historia mësuse jetës, aj që e ka provu, aj e din më smjeti. Ose në popull kush ka ra prej dardës e din adhin e atit të cilëri. Kjo është e kuptimi. Unë po besoj që qytetarët kanë me vlerësu, unë po shpresoj që edhe kryeministri ka me pa që ka gabu edhe me fillu me thirë pak vetës, me rikthy ose me lecu procedurat. S'pa ko me lënë me funksionu që shka funksionu ma herët, deri në një rrëthon tjetër kur komunat e lecoj mundësit që më ardhë me kryu parakushte për implementimin e formatet të rritë grumbullimit subvencionave. Rahovecit, po besoj që deputetit që vjen pionës tonë, cilë e ka dhe kryeministin e partisë vetë, po vlerësoj dhe po shpresoj që dhe përbëjt tjere që me shku në qeveri. Jo me fonë fulltore në kuvend, se me majtë një fjallim kuvend fulltore është një farëfor me marketingu, po nuk është veprim real, po e ka kryeministrin të vetin, partisë vetë, e ka ministrin e bujqësisë të partisë vetë, mi hullë pashë në tavolinë, kësit e bëdhët me dhënë zëtë një, ka darë sepse veprimi jo është i ka bunë. Ka nevoj ose duhet me ndryshu të rikthejemi të forma e maherëshme subvencionimit, të ponojmë bashkareshtë, të japëm një afat kohor një vjeqarë, të informojmë qytetarë drejtë, të i kryojmë parakushtet në komuna, që kur të fillon implementimi i formës re, përmes sasisë e prodhimit, të adim qytetarit, të adim kjartë formën që duhet. Edhe e treta që është anomali, ose është e papranueshme, ka një kërkesë për sasit prodhimit njëtë, su kur toko që në rrafsh në sistemin e ujitjes, su kur e që është kodrenore që s'ka sistem të ujitjes. Se cili bujk, pe marëm rrasin e grurit, ka qef me aqit toka të na 5-6.000 kg grur. S'ka qef me mjëllë një hektarë për 2-3 tona ose 2-3.000 kg. Po kërë është kodrenore, momenti se s'ka të reshë, s'ka që ka banë. Êshtë vlerësimi gabuni i sajna, po shpresoj që, po thonë, thjesht po i bëjë thjerë edhe deputetit që vjen prej zonës tonë, që vjen prej partisë që është në pushtet, më ullë, me thjerë për ministrin, me thjerë ministrin e bujqësisë, me rishiku, me rikëthy dhe njëherë procesin që shka qenë, me dhonë një hapsi së pakun i vjeqare bujqëve tonë, edhe komunës për para pregatiti që vitin e arshëm tjenë të vedishëm bujqësit që duhet një format tjetër i aplikimit për subvencionet. Pa,
pas buqësisë shtylla tjetër. Un thashë zhvillimi ekonomik është një miks mes pjesës së prodhimit, pjesës së tregtisë, shfrytëzimit të mirave të komunës Ravecit edhe agroturizmit që ndërlidhet me bujqësinë. Do thonë është një miks. Po ajo që është shqetësuese që unë marr informata prej afarisëve që kanë fuqi afariste në komunën tonë, që kanë mbi 3-4 punëtor, 50 punëtor. Dikur ka ekzistuar shoqata afaristëve, sot ekziston shoqata afaristëve. Mund me thonë dikush që është në lehtë një shoqata afaristëve. Mirë, po nuk dinë me tregu komuna Rahovecit kur i ka thirrë. Nuk është e vështirë me pas zhvillim ekonomik pa konsultën e njerëzve që e kanë mundësinë e financimit. Shoqata afaristëve duhet me këtu jo t'i ku ka pasë. Sepse bizneset e mëdhoja, sidomos, sigurojnë vetë edhe kuadrat më të mirë të mund shumë. Komunat kanë kuadra, po nuk kanë kuadra që shohin me synën dhe me vizionin e biznesit. Së që miksi mes shoqatës afarizmës, profesionistëve që vinë për biznesit, me pjesën administrative që vjen prej komunës, mundën me nxjerr më të mirën të mundshme në zhvillimin e ekonomik të komunës Rovecit. Tani shtrohet pyetja, shuarja e kësaj shoqate mund jetë për shkak të themi ndoshta mos funksionimi të këtij bashkëpunimi të komunë shoqat. Komuna Rahovecit me plot përgjegjësi po them që 10 vitet e fundit nuk ka vizion. Nuk mund ta garantoj që asnjë kryetar komune, merr tradicionalisht ato që i ke përjetuar në likurën tonë ti, unë se cilë qytetar nuk e ka pas të qartë ku po merr komunën, ku mas 4 vjetë, ku mas 8 vjetë dhe cili është orientimi i zhvillimit të komunës së Rahovecit. Komuna Rahovecit në zhvillimin ekonomik nuk mund të më variu qytetekën e kryetarit të komunës. Sot vjen është një kryetar aktual, u ka tek me bëvon një veprim që këndena, nesër vjen kryetar tjetër e bëvon një veprim që anena, mesin kretë veprim e gjusmak dhe në fund, që ka rezultati sajna? Gjuhën do parë aty, gjuhën do parë këtu, bëhet një punë, një veprim i parë së shumë dikon tjetër, dhe komunës duhet me ndrytu një vizion qartë. Komuna Rahovecit i nërohet kryetari, komunës Rahovecit i nërohet drejtorat, po njerëz profesionist mesin mrena. Edhe orientimi i përgjithshëm i zhvillimit të komunës Rahovecit nuk guxon me ndryshu çdo vit ose çdo 4 vit ose për tekët një kryetari të komunës. Ai duhet me pas një vizion qartë ku po niset dhe ku ka me përfundu. Mund të ndryshojnë dinamika, mund të ndryshojnë finesa, po ecja komunës nuk guxon me ndryshu. Është nisë një zonë ekonomike mbi hapërush, nashta geografikisht pozicioni saj nuk është e përshtatshëm. Po me që ato është fillu, ka një vendim, është bo një rrëthoje sajna dhe kur së shbukur gjo. Sot ka fillu e zonë, më bo fatëbërësisht për shkak bizneseve private, më investu, më bo një të loj zonë ekonomike në atë pjesë. Që ka ta një zonë ekonomike që e kinda? Pra i investan pronën private, ta i bo një gjithë shka aty, në ti s'ki që infrastrukturë, s'ki kryu para kushtë, s'ki bukur gjo. Kuptimi zonës ekonomike është një hapsin ku garanton infrastrukturët plot, ku garanton siguri, ku garanton rrymë 24 orë edhe rrymë stabile, ku garanton një adres të blerëzve ku mundën mu adresu. Edhe ku leton që investitori ose një biznes, mas që e ka një kapital caktuar, mas me bo lazëm me ble tokën, po me pas një parcel me një shumë të caktuar në simbolike, me infrastrukturë të gatshme që investimi i tij më kohën në ndërtimin e një hapësire edhe në prodhim, ose në proponim, cilën do fort, ose tregtim, varësisht grumbullim, gjona tjera. Mirë po, ajo ka me qështë është paskeshti. Sot me shku në zonë ekonomikë në të Berush është arrune. Përveç e që është arrune, komunë e Rahovecit duhet me shëru ose duhet me shëri zhvillimin ekonomikë këtë komunët. Nuk duhet me leon me leju vetëm që ka ndodhë prej mëshirës e biznesa ose prej nevojë, ose që del prej nevojëve të biznesëve për investim. Dhe ki në Zërdz, dhe ki në Ratkos, dhe ki në Krush, dhe ki zonë tjera që ka investime, po nuk ka një orientim të qartë prej komunës dhe ku ka me ndohë zhvillimi ekonomi. Kjo mund me ndohë masë mirë të me themelimin shosit dhe farizve, me tjera të biznesë, me grupe tjera të interesit, me po që ka mund më po, ka hapsira publike,
Po ka hapësira private që mund me shku në partneritet publiko-privat të investimit. E rëndësish mosh më zhvillu kënë me kishë zona. Nuk punohet me inate, punohet me vizion. Unë sot për shembull në fushat në qenë se jemi të zhvillim ekonomik, kom vizitu me 10 biznese, kom taku me grupet interesit, kom taku qindra njerëz që janë qytetarë. Merë kështu në Facebookun tem, shumë pak keni ekspozim tyve në rrjetet sociale. Do mi kursiu në njerëzit. Nuk kemë unë interesuar me ekspozu vetën se kesh në disa bizneset mbaj, unë jam një djalë, një i arsyshëm, një burrë i mirë. Në thojë se edhe unë të me marrë një farë për kraj, sepse unë pa dalë për shumë bizneset. Aq ma kesh kur dikur që është kryetar komune, për 4 vjetë tash i bjene nërmend me shku me vizitu bizneset me qitë fotografime ta. Na do të me në fushat zgjedhore, kur gjithë shka është ekspozim politik, do të mikrosy bizneset, do të mikrosy qytetarë. Le të menojnë thjesht, ftoft, dhe ta shojnë vetën ku e gjënë mas mirë, cili kanë të atë mundi përfasur ma drejtë interesat e tyve në komune në Rahovecit. Unë si kandidat për kryetar komune, nuk e kam thëti asë një postim në raport me qytetarë, me njëzë, unë e kam postimi me strukturat LDK-s, sepse e njëzë të ekspozun politikisht, po me qytetarë të rëndom, nuk kam postimi. Me biznese, nuk kam postimi. Nuk ku që unë e punina indiferent dhe tyne, ose nuk kam kontaktet për ditëshme, edhe një halët kogja mirë. Po ekspozimi është jo vërtetin i njeri normal. Zhvillimi ekonomik që ndëlidhët me bujësien është dhe pjesë agroturizmin tash. Për po zonave ekonomike që duhet me e pa komunën e Rahovecit, që shkun me rështrin efektin ekonomik kretë komunën e Rahovecit, është dhe pjesë e agroturizmin. Kër flasën të pjesë e agroturizmit, në tash fillim, sot nuk ka një projekt kjartë komunën, nuk ka një vizion që dhe me bëhë. Do shta në një temin agroturizm, po unë e kom ponë një debat tjetër ku pjesë agroturizmi ka qenë pjesë e bujësisë. Që agroturizmi është pak bujësi, pak hotelleri, pak trashëgimi kulturore, pak trashëgimi fetare, pak art, edhe pak prezentim të vujteve që ka pasë popullë jonë, sidomos luftën e fundit. Do bëj një mix që e bëj një agroturizëm. Nuk e në agroturizëm vishë do vneshta. Nuk është agroturizëm vishë një hard fest me një lokacion të saktun, ose një agrofest me një lokacion të saktun. Nuk është se di, po, më thënë, duhet me pa me synin e arkitektit, me synin e artistit, me synin e arkeologut për pjesën arkeologike, me synin e klerve fetarë që i kemi këtune, po, me pa edhe me synin e specialistit të zhvillimit të turizmit. Sepse aje që e ka shëtit, ose që e ka eksperiencë këtë drejtim, aje din që ka lëp turisti huj për marrë në komunën e Rahovecit. Kjo më pëlqen sepse Rahoveci jo vetëm te që cat kullën dhe gjamit i ka, po ka edhe shumë gjërat të cilat duhet eksploruar, të cilat definitivisht do ishin shumë atraktive për turistët që me ngjall interesimin e tyre për Unë kur flasë të qështja zhvillimit, ta që lidhët me dhe me pjesën e infrastrukturës pak. Te është jemë interesun të fillu për qytetit Rahovecit, që pjesë ambranshme qytetit me qenë pjesë turistike. E kam përmerë në disa debatë, ka thëmë prapsa duhet me pasë sheshin, ose fillim e zonën e vjetër qytetit, që lidhë këtë pjesën ku e një këtu me Seliju, që i ka dy teqet, gjamin kryesore, satë kullën, ka qenë ndikur du të me rikëthu pjesën e artizanateve, që është një pjesë e njajshme me krujën për shama për të përrat. Që është pikë referu se qdo turisti. Sot nuk kemi shkam i ofru në një turisti ndërkomtar një objekt 24, se i ka 14 nga në vetën, 5, 6, dhe qëfar dërë. Për të hujë në shumë rëndësi trashëgimia kulturore, anticiteti, multikulturalizmi, për njën gjana që janë ma shumë se sa një objekt. Ku ndërtohet kjo pjesë du, du të kemi planifikojme me pas një rrugë me kaldërën prapë mes bastisë islame dhe objektet që është me shkallë të poshtë që shkon direkt dhe të sheshi. Që lidhë me pjesën e sheshtët me qeni shesh i arsyshëm ekonomikisht edhe funksional, jo e betonizume, po qërun gjelbrem, qërun ekologjin,
që ofron stigje të heqjes, që ofron zona komune të mul, po ofron një afiteatër të hapur, po jep perspektivë për nesër të zhvillimit të kësaj zone. Që është pikë referuese si shesh për qytetarët e komunës Sirovec edhe për vizitorët e tjerë. Në cilat duhet më ndërlidhë me pjesën të poshtë, me stacionin autobusave, që planifikojmë me pas me koncesion, që me pas një qendër tregtare të mirë, të madhe, të kuruohet hapësira për shërbimet e transportit, po edhe një treg aty që është tregu i Bylmetit, që të më qenë një hapësirë e mbyllë të mirë fillë, ku shitet Bylmeti, po edhe një treg i rregullt ditor për ata qytetarë që kanë nevojë me vobleren treg, ose që njën më mirë të me dalë me bledjen treg. Pse ka nevojë më kon nga stacionat të busave, sepse kur vjen pe rrethet i qytetar, hyp ose një më shumë një plak. Hyp autobusit, vjen stacionat të busave, zbret e bën një blerje hyp prap të thejë. Dhe me pas një shubim pak më ofër. Në këtë kontest po logaris që pjesa qendrore që tjetet me qenë pjesa vjetër, sheshi, qena trektore, tregut, më thonë, mi dhoni me fillu, me frymu zonë urbanë që tjetë i Rahovecit. Në menon e për debateve për në pysin sa katë që kemi një me bo banesat qytet kemi leju, dërshin dikush të i këtë 3, dikush 5, dikush 7, të gjana bohën me plan detalë urban që t'ilin kina me bo. Komunë Rahovecit ka nevoj që të fillim e qytetit me pas planin detalë urban ku precizon sakt zonat e shtrires, qendra qytetit, ndërtimet e larta, zonat ekonomike, pastaj me fillu me hartat zonale që e definojnë me zgjerimin ekonomik në zonat tjera përveç të qytetit edhe në fshatra, sidomos në zonat kryesore, Krusha, Ratkosi, Zërzja, po me efekt të përgjithshëm territorial të komunën Rahovecit. Nuk mund të thonë dina këtë na me bo 5 kasë që një me leju panesat me një zonë sa në qytetit, pa pas planin detalë urban, edhe cilin duhet me diskutu me banorët asë pjese. Sepse ti nuk mund është me të tyru dikon me amarë me zërë shpinë, rullën, do të me pasin bëjtë të shmeri, po që ose të qatë zonë e parashe me qenë ndërtimit 5 kaqe, ose në 6 kaqe. Atëherë bën blokat komunën, sepse ajë lëpë me maroni shpi 2 kaqe, ti s'ki dhe të mirë shullë e ndërtimi për shpi 2 kaqe, se kime kërku 5 kaqe me një plan detalë urban, ajë s'ka më koni nga që me leju pronën, që ka ndodhë? Kime bloku, kime ngulfat zhvillimin tutë të qytetit të Rahovecit. Të zhvillimi ekonomik duhet me pas të shtrire zonat ekonomike jo vetëm në Perush, po dhe në pjesë tjera. Duhet me menu me shtri, po flasë për shamu ku flasëm për sheshin, që është infrastrukturë, planifikojmë me pas edhe pjesën e për Drenovs, që llogaris bashkë me sportistës, për dashë që ose pajtove me qëtë stadionin e qytetit, jo me qëtë të EPP-jo që kësës e jenë punë kërëdhona, së është në bëj 5 km, një dështime që kemi me projektin e shpisë të moshunëve që s'ka ajtë infrastrukturë hiqë edhe nuk di kush e qënë babën atje kër pretezot me pas një smundje, një arsull, një diqka, nuk ka shërbimet, disa të vjen për atje dhe poshtë i rrezikot edhe shumë se me qenë tu. Edhe me fillu me mëndu për një zonë ekonomike pjesa e për Drenovës, me gjithë një zonë ekonomike në Krusht Madhe, një zonë ekonomike në Zërdze, një zonë ekonomike në Karatkosi, që me shtrinjë efektin e zhvillimit ekonomik të tonë komunën në Rovesi. Dhe bëhet shtrirje, gjithë shtrirje. Absolutisht, se sësili teritore ka specifikat e veta. Po, të mendohet që në bëhet zhvillimi ekonomik prej kryetarit komunës është gabimi maj madhë. Kryetarit komunës dhëtë me pas vizionin e zhvillimit komunës, duhet me kërku dinamikën e zhvillimit sajna, po kjo bëhet kur njës profesionist që i kam në komunës, në bashkëpunim me ekspertë që i kanë janë jashtë komunës, edhe në bashkëpunim me biznesët që funksionojnë në komunën e Rahovecit, bëhet ajo. Sepse kryetari komunës mundet mjë tek me bëhet një zonë ekonomike, dikon, po që ose s'ka vëllnet shku me sa tjetë e biznesëve të komunës Rahovecit e kjo bëkot. Asë një veprim, asë një formë, për mandatin të temë qeveris ka me qeni në anshëm për kretarët komunës. Komunë ka me qeni në hapër për të gjitha idet që në kashme me i dhonë njës të profesionit, biznesin. Zhvillimi ekonomik në vjen edhe si rezultati e veprimeve të komunës ose organizimeve të komunës. Kër flasim për organizime,
unë e them që çdo aktivitet nëse që kam e bu ku mund e rahovjesin në mandatin tim, me qofë se investoni 100.000 euro kosto për një diqka, unë e presë që efektit i 100.000 euro me qenë spoku i 4 fisht të biznesët. Agrofesti, Hartfesti, organizohet të Bërnjoka, e për në tartmen kina më ullë me organizatorin e Hartfestit, me pjesën e biznesit, me po me shtri efektin dhe ma gjatë. Mas më mpjullë gjithë shka me një lokalitet, sakto. Po me shtri, edhe të pjesa qytetit, më shtri, edhe të pjesa Drenovësit dhe Pataqonet të një ku ka Vreshta, më shtri, edhe të pjesa zë që jeshtë opterush, ko që e vëllë teritori që ka si përfaqet Vreshtave me ndje efektin e Hartfestit për 4-5 ditë sa funksionat. Me qenë një mramje, që ka muzik, që ndalet me një vend saktum, që nuk ka nështë logik me pas muzikën dhe dumajt një në dytë natës në qytet, mra në qytetit, pasi që njerëzit ka nevojë me pushu, me dalë në punë e sërë, mund me qenë atje, po gjatë ditës dhëtë me pas aktivitet shumë më gjonë. Por komuna Rahovecit jep qatë 100.000 euro, duhet mundje të biznesit 400.000, më thonë më 4 e fishu efekti sajna. Nuk mundet më bo një agrofest me shkurt në stadion të klubit bashkimi Krushë e Madhe, me dëmtu stadionin, as mbetorinë si kanë vlidhë mas mrami, edhe mu hap me prezencën e 20 vetëve të komunës. Ka qenë edhe dhimshme. Po tu të më kohë një agrofest që bëhet në Krushë mrana, që efekti sajna muni edhe në pjesë tjera ku ka toka bujqësore, ku ka spes, ku ka trangoj, ku ka ato. Ajo bëhet me pika grumbulluese, bëhet me biznese proponuese, bëhet me fremer, bëhet me bujqë, bëhet me kretë. Me pas një garë, edhe cila lopë pa ma mirë, me pas një garë cila lopë qëtë qumë shumë shumë, me pas një garë cila gjellë është ma rritë ma i madhë, me pas një garë cili produkt është ma kualitativ, më thënë, me pas aktivitetet ndryshme në vendet ndryshme ku epicendër e ka Krushën e Madhe. Sukur Hartfesti që ka epicendër e Rahovecit. Nuk muj me thonë na kemi projekt për agroturizm ose për diçka tjetër, ku kanioni drinit bardh për pas një ure të varen që u bëhet tash edhe fillimisht tash më duket ka filluar me pas një kujdestari, ka qenë hapur për konton që ka shfaqur rrezik maksimal për mbi jetën dikush. Pjesa tjetër është shkret. Sigurisht shkonin në herë të ura shajt, e shini për pas një restoranti që aty që më mban një hapësirë vetëm, pjesa tjetër është e harrume. Organizohet orët e garat e kërcimit për rrët shajt, prej Gjakovës, komuna Rahovecit është vitë spektatorë, veç këshyrë. Ajo është e papranushme për mu. Aja zonë du të më projektu kjartë, që du të më zhvillu. Sepse qytetarë tonë, po marrë shemë dhe në matë thjesht me shku në matë kanë e Maqedoni, komunët me pasë atë zonë atyne që me shku me vizitu, sefte, mas pari që të tonë me vizitu. Dikur e konë pikë turistike, sot është e harrume. Është provu me bas aktivitet që lidhë është zhvillim ekonomik, kultur, e festivali. Se thot dikosh festivalin e Drinia i hën është pjesë kulturore, jo, është aktiviteti kulturor ka dhe efekt ekonomik. Në vinë shoqëri kulturore artistike prej gjitha vendeve, gjitha trojë shqiptare, falenderojnë se cilëve për pjesë marrin. A, dikosh është audienca, vetëm banorët dajnë rëtkos që i flakë. Që të pjesa në jashkojmë edhe për pjesë e tjerë. Kuna piknojnë që të shëshri kulturë artistike? Pse s'ka student ndërkomtarë që studiojnë gjuhën Shqipën në Kosovë atë e mërëzën? Pse s'ka njerës historian që e kanë studiu historinë shqiptare? Pse s'ka turist ose audiencë të hujë ndërkomtarë cilët kanë qefë meni për këtë pjesën e trashëgimisë tone kulturore, muzikën. Pse s'ka për pas një rije të Prishtinës, nuk ka as të Prishtinës, nuk ka as të Gjakovës, nuk ka as të Prizrenit. Po është bua ajo bina anadrinje e hën, po është ambienti hapën, që fëse i konë me po, kërë kryo anadrinje e hën, qëka tash, qëka ndodhë me ta, kush përkujdeset për ta, qëka ka aty më rana, mu demolu, ku të vjenë festivalit tjetër, mu marrë njërë me renovimin të hanim, thënë, është diçka në zhvillimin, në kontekstin e zhvillimit ekonomik, që
edhe aktivitetet që e bo, për pos mungesës të një vizionit të zhërimit të zonave ekonomike, zhvillimit të komunës e Rovecit, edhe aktivitetet që janë bo, nuk kanë pas qëllim një efekt të mirëfill të zhvillimit ekonomik në komunën e Rovecit. Na për mes të vingjareve, për mes të investimeve, prej zonës vjetër, sheshit, zonë industriale, treku, hardfesti, agrofesti, kërësime në gora shajt, anadrinja e hën, ka kemi edhe një ngjarën që ose për pesaj që jo keni për e tu dikur shëranica që mbajnë trenovës, që është harru, është mblu, është bo prej lisave, na kemi bërë një njëre që kemi mujtë me shvizur shumë për që është të mitologjisë, për që është të trashigimisë. E kemi profesore sa bëjtë në që është i ga që më turë, që ka të kishirë se ka së të djung njëre të përpune. A ka shvizur e ovezi? Kur jo. Sot të ofër ngjarje, kanë mujtë më zhvillu që përmes të këtive që e theshtë të thonë, me tre fishu numërën e vizitorëve që vinë në komunin në Rahovecit, të do një ofertë mirë. Kërë që ta vizitorë vinë, vim edhe na ma shumë jemi prezent, edhe me dhonë jetë qytetit edhe komunin në Rahovecit. Për ta vërtetuar këtë që sa po e thatë me 7 dhe 8 gusht, unë jam një nga ata dëshmitarë që pikrisht aty Sharenica apo jo, kur e kalonim atë pjesë, kishte jo vetëm nga Rahoveci, po kishte shumë edhe Prizreni, Gjakovë, vendet e tjera, dhe në fakt ky do ishte një atrakcion, po edhe diçka shumë e bukur, edhe për të rinjadur atë etnicitetin të së kaluarës tonë të bujshme dhe vendeve, si që është Urevshajt, është me dërtet në katë, që bën organizimet nga Gjakova jonë, nga komuna jonë, për të pare, për të bërë, por, si të qoftë, ju si kryetar besoj që nuk do t'jenë vetëm fjalë, prallat të bukura, po një e vërtet e cilat paktën do iniciohet që të bëhet diçka në këtë aspekt. Unë besom një diçka, këto gjane këmë thonë media vazhdimisht. Me dash me qenë fjalë, kësha mujtë mi thonë me tavolinë me ty dikon, ku i dim vishë unë dhe ti, edhe nesër, me thonë sa kun që ashtu se së të këmë thonë. Kërë thëmë media, thëmë për publikon. Unë, si kryetarë komune, nuk jam i interesun që mas 4 viteve me mojë derën dherën me rinë votën. Jam i interesun që puna e jem edhe ekipit e me pru votën automatikisht. Që ose qytetarët e komunës Rahovec nuk kanë me po ndryshimin, nuk mune me vlerësu që është bo mirë, nuk kam me mojë të thonë, për ma votën, më hinë pod njërit me vota. Unë e më interesun që sot përkërkoj votën, përkërkoj përkrajen, me qëtë vizion, që njëse që këtë vizion më konë punë e realizune, që ata me po që pëndodhë. Jënë disa punë që bonë rana 2 viteve, jënë disa punë që e dojnë një mandat, po jënë disa punë që jepet orientim zhvillimor, që e dojnë 8 vite, 10 vite, 15 vite, po që sot së shbu asë një hapë. Sot e kjo drinin e bordë, në të gjova që komuna Gjakovës ka fillu me bo një projekt të e pjesa në rrurën e shajt, na zbojmë përgjohë. Drejnë i përdo është aset që menagjohet prej Ministrisë Ambientit, Departamenti Menagjimit Ujnave. Po, pjesa për busaj në mundë më kënë pjesë turistikë, atrakcion, e mija, peshkim, lundrim, kajakim, tana pjesë, tana mundësit i ka për gjatë rjedhës vetë drejnë i përdo. Pse mos me qenë një projekti për bashkët Rahovec dhe Gjakovë, me kërku me jadhon një vullë finale Ministria Ambientit, edhe me kërku një donator të mirë fillt me një projekt disa veqarë që me e këthuja ty ku ka venit. Nuk rjedhen gjanat rasisht. Dojnë orientim, dojnë mishty. Se se në rrim të i bo se hirë të i thonë që ajo është e pamundshme, të i thonë që kjo është kosto, kjo nuk ndodhen ato. Sëtë, me lonë që atë gjendje, Kosova i ka bërgjë Rahovecit, Gjakovës, Klines, Prizrenit, mja regullu të rinjën e bërgjë, sepse kretë ndërtimet në Kosovë ka ndodhë prej zhavorit që është marë për që atë rinjën e bërgjë. Ato i kanë bërgjë. Ato e ndërtu venet tjera, ndërtu Prishtina, e zona tjera, të marë qatë zhavorit që atë, të e degradu së kashmërisht rinjën e bërgjë, sot i kanë bërgjë, e nga kemë problemi me rikëthyja të kohën. Po që atë bërë dhëtë me lypë komuna jonë, për pjesën tonë,
Gjakova për pjesën e vet, Klina për pjesën e vet, Prezjane për pjesën e vet, me rikthyer aty ku ka vënë. A ka një projekt sot? S'ka. S'ndodhin gjana të këqyrë. Duhet me lyp. Që të kontest vetëm. Shtylla tjetër? Shtylla tjetër është arsimi. Kur flasëm për arsimin, nuk besoj që mund me pas rritit thjesisë arsimit vetëm që ofse bëhen disa shkolla, s'diskutohet, a ka nevoj me nërtu shkollat po. A është lënë keq shkolla në pastasen s'diskutohet. Shkolla që ma në emnin të shmurit partë komunës Ravecit, është një shkollë që e ka nërtu banorët vetë, o që jetë mjerush me fatkesisht. A është keq shkolla në Zërzë po. A ka nevoj me renovu shkolla në Gjegjë po. A ka nevoj me renovu shkolla në Zërqisht po. Më thonë ka nevojë. Mirë po, nuk mundesh me thonë që unë kam arritë cilësinë arsim për mes disa investimeve në shkolla. Kur raportet arsimtarë komunën jo të mira. Ty për fillu prej kontratës kolektive. Nësët ka qindra padi drejtim komunës për kontratën kolektive. Edhe komunën nuk ka shpre vullnet më ullë me bashkëbisetu me ta me dhoni zgjedi. Unë si kryetarë komune të arsimi ka me qenë bashkëpunëtori ose bashkëpunëtori në matë madhë ka me pasë arsimtarin. Ka me pasë të drejtorë të arsimit, ka me pasë një stavë dhe drejtorës arsimit. Kena me ullë me arsimtarët me pasë cilët janë nevojat e se cilët shkollë, cilët janë kushtet e nevojshme, do mas doshme. Kena me provu me mëri se cilët të kushtet. Po nuk kena me lënë hapsirë me qëtë arsyje për mas punë ose për mas angazhim. Do të fillojmë kismet me shkollat e mesme. Në Ravec, Krushtë dhe Ratkovc, shkollët kanë më kënë të rëthune komplet. Ka me qenë monitorimin e kamerave, komplet të borë shkollës, edhe koridorit e shkollëve. Ka me pas sigurim të dere, në zonët kanë më kënë me uniformu, të uniformu. Nuk ka me mund në zonët se marë që të në shkollë. Familje që s'kanë mundësi financiare me bërë uniformu, kanë më kënë të kashë me bërë uniformu. Kanë me pas ajdije. Unë jam interesu në sekretarë komune që ty si prind, momentet që fëmija ju të spaku, hina për shkollë, disa ta krymë pësimin, të muni qërë që fëmija është në regullë mërë. Edhe i siguron. Edhe i siguron. Mom ka ndodhë personalisht, të juhtu me kërë, me pa të shkolla Gjelal Hajta, një rritun, hinë mërë në për shkollë, se arrejnë në zatë shkollës mesme. Êshtë palidhe me shprej këtë formë, po arrejnë me grushtë që dojnë fjallë. E zë zëmë ndodhë. Kam, momentin që kam e pa sigurim të djera, kam e mujtë me hinë në shkollë vetëm stafi e arsimit arve, ose i profesorëve, edhe në zonësat me ID. Momentin që në zonësit vjen pa uniform pa ID, kam u këtë mrapa. Kam e marrë shenimet, kam e njoftu prindi, sepse fëmija jëtë kërë këtu kështu kështu dhe nuk ka qenë sot mësim. Dije që s'ka qenë mësim. Nuk kam e leju pa e majtë në përgjithsi drejtorin një shkollë, qofse një fëmija bënd 30 mungesa, 50 mungesa, edhe nuk ka qenë informu njoftu shumë prindi. Ose nuk është shprej që e shqetë si në drejtëri në arsimin. E të ke funit, që ose një prind nuk është qaqin i nivellit sa me për cilë me eftu shumë fëmijen, na kemi propri, kemi përnu edhe me shqilat e fshatra, për mes të vëmë që zonin të prindive, ose me shqilat e lagjeve që i ka këmuna rahove, qyteti rahovecit. Mune, përveç sigurisë se fëmijes kur hinë mërëna shkollës që e thapë, nuk kam e mujt me ndodhë që për teka të një arsimtarës e të një profesori me nëzirë të mjenë për jores. Edhe mas më shumë nuk rëkon. Sepse momentin që delë në koridor, sigurimi ka më kone obligun dhe marë shërimet. Cilë në orë për jores atë dhe në rësat. Siguria në shkollë është qelësi i zhvillimit të mirë fillt një procesi arsimor më në përmanda një shkollë. Kena me punu për është ofrëmi me nëzonsët e klasëve të nënta dhe klasës e 13. Jënë dy periudat ku fillon e atyrja e hetis, ose e zhvillimit të fëmijës. Jënë dy kryqe që i ka për para fëmija. Kur thëmë kena me punu në klasë të nënta, kena me punu shumë me psikologun, me sociologun, me organizime në grupe, me aktivitetet ndryshme që mi orientu për smarë i fëmijët, që ta nëzonsët që në të klasëve. Por
Para se me i në vitin e por, ose në shkollë, klasën e 10 që fillon pjesa shkollës mesme, e të lartë, kemi më ullë me biznese të komunës Rovezit dhe me ekspert, me i po të shkolla profesionale cilat drejtime janë ato pranushme për tregun. Edhe ato drejtime kena mi zhvillu. Se cili nëzënës i shkollës profesionale, me bo pjesën teorike, po edhe me biznesin me bo pjesën praktike, që ai me dalë një mjeshtër e mirë, një zanatli e mirë, në matisht. Kjo nuk mund me bo në detoria ashtimit kryen veti o sekretarë omës, kjo bëhet me biznesin. Që kur del klasë të nënë, e majmë mranda kornizave, një fëmi që shojmë që ka mundësi devimi, u në psikologu me do, për me sociologës me aktiviteteve, majmë mranda kornizave normalet një fëmije. S'po ku në qatë kohës që është në shkollë. Edhe i tregojmë që në shkollën profesionale ka drejtimi automekanik që mund me dalë në mjeshtër e kjerëve, ka një drejtim instalusi ujit, ka një drejtim të mashinerist për gjithshme, ose ndërtimtaris, ose... Lamarina punues që është... Që se cili për tjeve e shef jetë ndikon. Po ka në zonës e që në të nivellet që kanë pretendime për shkollën të avancun, ullëm i tregojmë drejtimet profesionale të avancune, miksia, juridiku, ekonomiku, po gjimnazi për gjithshme, po drejtrimi shoqëror, shka përmbaj. Që me e këthil në zonës të klasës nën, me e bot kjartë hesin e ti në kuda me shku njësër. Jo shka për thot baba të shpijat, djali jam kënë qef me pas doktorën e tyve. A i ka qef me pas baba të doktorë. Po e zotërinja e donë matematikën, ma shumë që mund më kënë një inxinjerë. Kërë del një klasën e 13 vitin e funit, për pos punës për safrë me që kena me bo prap me psikologa dhe me sociologë, jemi të interesu, ka me pas po aktivitete rrëth pregaditës për testin e maturës. Kjo ndodhë edhe me semi maturës të asënë nënë, edhe me të maturës. Jo me intimu në zonësën e në mushë testit, po me pregadit, që ka bjen test, forma logike pyteve në test, që a i më koni gaqën me edhe në testit. E dyta, kemë punu me ta cilat janë mundësit e studimeve në Kosovë edhe jashtë vendit. Me organizatët të rrëshme, me projekte të rrëshme, me student. Kemi student tonë që njeftu shumë atë rrëveci që studion jashtë Kosovës, mi thjerë. Me dhënë opcionin cilat janë format matë mire studimeve në Kosovë edhe jashtë. Me të regu se cili drejtim qka përmbanë. Qka është përmbanë miksia, qka juridiku, qka ekonomiku, qka tekniku, qka shkencët natyrore, qka filozofiku, se cili drejtim, se cili profil i studimeve me të regu qka përmbanë. Edhe me pas se cili në zonë të klasës të ramajt, ku e gjonë vetën ma mirë. Dhe ata të të kanë shku në drejtimet jo zanatlive, po për avancime të tutje për studime. Edhe aje kërion vizionin e kërët ku e gjonë vetën. Kena me pas grupët e se cili drejtim. Kemi eftu student tonë të Rahovecit që kemi në Prishtinë, për se cilin drejtim me punu me ta për dhonin e provimit pranus në fakultet. Unë të garantoj me jetë që komuna Rahovecit asë njërë si ka po këtë punë. E vetëmja temë që o diskutu në 2020 me Matarand, ka qenë atë do të shkojmë në shëtitjen të Shqipëri, apo së të shkojmë Shqipëri për shkak të pandemisë, edhe atë do të marrë dhëmë maturës, apo së do të marrë dhëmë maturës. Nuk ka pas tema tjera. Na duhet me pregadit fëmin tonë në vazhdimisht me matë në kodër të kronizave normale, sepse sot për sot e shumë ma letë mjë ekspozu dukurive negative se sa të njërave. Kështu në përgjësi është ai koncepti i arsimit, i punës, i investimeve, i koordinimit me biznese, i punës me arsimtarë, siguria në shkolla, investimet që do të ndodhin, edhe pjesa e punës me nëzënës, me qëllimin e vetëm që me bu më të mirën të mundshme për ta. Nuk mundem pa e thënë edhe ato pak organizime, komuna e Rahovecit dhe në përgjithësi evenimentet që janë organizu, nuk e di po kam përshtypjen që e kemi atë nevojen për të na promovuar dikush nga Prizreni, dikush nga Prishtina, ndërko që ne kemi, si shtate dhe ju student, të cilët janë ekspertat të fushave të ndryshme, dhe pa modesti e them, edhe unë jam një loj eksperti në media, me 20 vite përvoj pune, po unë nuk pata një ftesur tare nga
zyrtarët komunal apo nga dikush tjetër për një event, hajde ti na zbardh fytyrën se ti je yni, ti je pjedha jonë. Kështu që më vjen mirë edhe në këtë aspekt që e keni menduar për t'i promovuar ata që janë tant ose që kanë dalë nga bankët e kësaj treve, kësaj komune, pa pas nevojë t'i marrim nga Prizreni, respekt për Prizrenalitë, Gjakovartë, gjithë tjerë, por është një dhimbje, është një mdhev kur je ignoruar nga ai brum që edhe ti je pjesë. A diçka është diçka interesant? Unë që 18 vite punoj në qeveri, Prishtinë. Me shumë përgjithësi, e thëmë, edhe institucionet publike, edhe në kompani private, në Prishtinë, njësë më të përgjithë shumë punë, edhe më të mirë e kitë të komunës Rahovec. Na vlesojnë qithë, post na që se vlesojnë vetë vetë e mjeftushë. Kështu që kryetari komunës ka me qenë dera e asaj që na me vlerësu drejtë njërin tonë. Edhe një suedi e tërë një nga Rahovec e vlerëson, kështu që po ta marë si të vërtet këtë e le më një Prishtinë. Është shumë normale për ta vlerësuar. Vazhdoj me shtydhën tjetër, pas arsimit. A kemi çështje në ambientit edhe të infrastrukturës? Kur flasim të ambientit dhe infrastruktura, e projekti kryesor që ka me qenë, që është buxhetin e arshëm, e projektimi detal, i trajtimi të ujnave të zeza, duhet me pas një projekt komplet, jo me punum me copëzat ujnë në vezeza, sepse ato copëzat pelargojnë të keshën prej një veni, po përgrumbullojnë me një pikë tjetër. Ledhen kanalizimet e një lagjit, ose një tonë si qytetë Rahovecit, dhe shkojnë derdhen, po është lumë i duhet të ndalë në qytetë Rahovecit. Dhe nuk është bo një zgjidhje. Komunës Rahovecit i duhet me pas një projekt që se ka pas të sot hala, saksisht ku kam i pas impiantët për trajtimin ujnë në vezeza. Ku kanë me qenë kolektorët kryesorë? Sa impiante ka nevoj me pasë? Qyshe lejon lidhe në to konfiguracioni i komunës Rahovecit, kodrat, lugjet, gjanët? Cilat lokalitetet, cilat shatra nuk munën me pasë qase në to impiante, në to kanalizime, po që ka nevoj me pasë të vjendë veçantë, që do në trajtin të regullë të sajna. Tjeshtë ka me pasë një projekt detalj, të kësa vane dhe jam i bindë që qaj projekt detalj ka me pruno donatorin, për regullimin e sajtë. Kësët kur themi, në disa debate kanë duhet, është projekti madhë, kushton 20 milion, nuk ka poqet komunën Rahovecit. Ku pëtën që kushton 20 milion? 15 milion, 7 milion. A ki projekti jo, që shke fletë? Unë si kryetar komunën Nesër, kam e qenë shumë interesun që një pjesë mjetëve me ndalë në projekte donator ka. Kur flasëm na, për ujnat e zeza, unë jemi bindën që donatorë dryshëm evropianë në ndërkomtarë ka me dhonë sepse ambienti është top prioritet sa dje Evropës. Në mujme thonë që na do të me bo, nuk është qëllimi kryetarit komunës me argju bugjetin e komunës dhe mishti do pare bërsh komunën. Do të me qenë shumë fishim ishti bugjeti. Sët, kërë lecëm raport në titorit për 2020, thotë që nuk e kom thonë unë, e kom thonë në debat tjetër. Tha jo, këmë anë, nuk po të flasë unë, po po të flasë me raport zyrtarë të auditorit që thotë që komunë e Rahovecit në vitin 2020 ka pas financim nga në donatorët vendorë të kondon një të qka euro, nga tërkomtarët 5-600 euro. Sot bota jep miliona, miliarda euro në ambient, në infrastruktur, në avancim, në gjonët gjeshme. Projekti detalj ka me qenë projekti kryesor që ujnët e zeza një herë dhe për gjithmonë me dhënë zgjidhje finale ose me orientu në zgjidhjen finale të këti problematike. Kur flasëm të që është e rrugë dhe rrugicëve trotuareve, nuk më me kuptu që është në vitë në 2021 me qenë premtim një trotuarë, një rrugicë, një ndryqim. Që është e trotuareve, rrugëve, rrugicëve, të veçonave tjera, ose ujë pijes me në lagjët se këtune, është obligim institucional. Nuk është premtim. Komuna ka për obligim që mi a kreju kushtet minimale për jetë normale një qytetarit komunës vetë. Komuna dhëtë me pas vizion të zhvillimit komunës. Jo me shkune, lagje me thonë, që ka do një lagje ju i nasi kemi do kubëzë, që kam ju për kubëzë të në bima votën? Qa?
unë e kom obligim institucional me përkuzë aty ne, se tek e fundit kryetari i komunës të kupon kurgjë më shumë se menaxhon taksat e qytetarëve të komunës Rovecit. Edhe përveç të tjerësh, edhe pagën e merr prej shtive taksave. Ka obligim institucional, premtimi sotëm, për disa rrogica me kupsa, për në ndryqim, për së diçka tonë tjetër, është e papranueshme për mua. Nuk duhet me qenë top premtim. Ai është obligim institucional që komuna duhet me kry pa tjetër. Qështja shtratë drinit bord, ka me qenë i kachëm, kush do që është kryetar komunën Qakov, kush do që është Prizren, kush do që është këtin më ullë, bashkë me bojë një projekt mirëfjellë. Gjënë dy projektet madhore që logare që ka me ndodhë një pjesën e infrastrukturës atë të ambjeni, si dhe mos të ambjeni, kam për kjo. Nuk ka me ndodhë me pas pjesë të komunës Sirahovecit, të cilat nuk kanë me pas ujtë pjesët, që që s'kanë. Në rrëna më datë, katër veqarë, kërë ka me qenë teme mbyllën, dhe nuk pa besojmo që ka me pas hapsirë për të diskutime. Prej projekteve tjera të rëndësishme sa i përket ambientit edhe infrastrukturës, unë e ceka në qytet pjesën e vjetër, sheshin stadionit që ka me qenë ri, qendrat rektore, edhe zonat ekonomike që kanë më funksionalizu në kuptimin një infrastrukturore. Nuk është e thjesht në shikim të parë, po është realizueshme. Komuna Rohovecit në mandatin tem qeverisë ka me qenë fokusuar në projekte të mira që ka me po donatorë. E dyta, të infrastrukturat e investimit kapitale në përgjithësi ka me pas përgjithësi të plot në cilësinë e punës. Nuk ka me ndodhë një projekt investu në sot për ishë mas 6 muaj ose mas 3 vjetë. Komuna Rahovecit nuk e ka komoditetin e investimeve ose kapjes në përdurët njëtës punë gjitho 3 vjetë. Ka që ma kesh më poqetin e vetë. Edhe në mandatin tem qeverisës, për çdo investim që ka ndodhë edhe ka dështu dikush ka me dhënë përgjithësi. Sepse nuk guxoj me thonë e fillum po nisë në ta shpejt disa 2-3 projekte për përmeni. E kemi në Optirush, dikun 2012-2013, është ndërtu një lojë rezervari për sistemin pik-pik të ujitjes për Optirushën, është një gërmadhë betoni, mra pa shkollës në Optirush, kur se së është një funksion? Një shkullë 100 mjere, 160 mjere, dikun afërsisht. Kur kusë kallon përgjësi për të përpuna? Është fillu kolektori kryesori ujnave të zeza prej Hoqës Madhe, Brestov, Soqe, Vugën, në gasë me shkun krushin, në lidhë kretë ato atë teritor, ka dështu totalisht. Ka dështu totalisht. Ajo është projekti dështu. Sot kanalizimi të në përgjat tonë proces, atë tonë njëmë, janë dhënë pi 500 euro. Kërkus ka dhënë përgjësi. Pa. Më thënë, pite marë disa shemë me ta dëshmu ato që gjatë mandatit tem qeverisës, kompanija ekzekutu se ka projekt në detalë. Nuk u zë me deviju sepse ka një kompani në bikqyrëse. Qëfse kompania në bikqyrëse nuk është e përgjeshme në bikqyre, e ka menagjerin e kontratës një zyrtarë të komunës e të kryetarë të komunës, e cilë është person që kaminat në krytë të dyve. Nuk mundet më gjithë pare, pa funësisht, edhe kush pas më dhënë përgjithësi pare. Fakt, një të themi një plan qeverisës shumë atraktiv, po ja që unë e kam dushmanin matë madhë kohën, do mund vazhdonim edhe dy herë kaq dhe nuk besoj që do e përfundonim, do e rumbullaksonim. Kemi prej kur bujqësin zhvillimin ekonomik, arsimin, infrastrukturën dhe ambientin dhe aty ato nëndeg, dhe më thënë, turizmin e gjërat të tjera. Kam vetëm edhe 5 minutat fundit, brenda këtyre 5 minutave bashkan gjitur edhe një të themi Shtu. Mesaj përfundimtar elektoratit dhe bashkëqytetarve tanë? Po duhet pak 2 minuta 3 të programi edhe një mesaj të funit. Trenia, kultura, sporti nuk kena me qelë shpite kulturës vetëm për fushatës gjithore ose për të bimet sahtune Akademi Progjëtimore. Ka me pas koncerte, ka me pas trutë teatrale, ka me pas aktivitete kulturore që shpine kulturës në Rahovec, Krush, në Ratkos, në Zërze, në Dranovës me oqelë tjerën për qështje të aktiviteteve kulturore. Dhe sot, në Rahovec ka ndodhë shumë rallë, në Krushe,
Radha hiç. Fatkesisht. Nuk kanë menduar fushat e futbollit më degradu, në gjendën që janë ashtu ashtu po na ikin në rinje, duhet më kryo kushe që mundi mirë. Kam qenë i ofert për punë të vazhdueshme këtë drejtim. Kultura kam qenë aty ku ka vënë me aktivitete, me ngjarje. Rinia e thash, ty filloi për shkollën të mesme, kena me vazhdu tutje. Te sporti, klubi Rovesit duhet më qenë pa diskutueshëm Superligë me klubet tjera bashkarisht. Po edhe klubet tjera si Nxerdhja, Bashkimin Krushe, Ratkoci, Tajni, Anadrinia, Shkolla Futbolit Drenos, e të qeshme, duhet më financu me funksionu normal, që edhe me ma gjallë jetën sportive, jetën rinore, po edhe me nëzirë kuadrat talit që kemi më prun, prej veneve, fshatrave, me prun dhe të këfir Rahoveci, ku garojnë Superligë dhe qilët dera, se cilët rrë për garim në gara ndërkomtare. Të shëndetësia, nuk kam e ndohë mandatin te me qenë jo funksionare disa prej MF-ve se që MF-ve. E kemi në të shkolla shtatësatori, e kemi në Opterush pjesish funksionale, e kemi në Brestov si jo funksionale, e kemi në Poluz njëtë në gjendje, e kemi në Renos jo, jo mjeftushën funksionale, e kemi në Zoqisht jo funksionale, dhe më thonë 6-7 nuk funksionale që shduhet, ose heq. Do të me funksionu të gjitha, është më nësi me pasa një trup mobile të mjekve që ofrojnë shërbimin se cilën kohë, sidomos për të më shumë të pas për asyshe kanë fillu shumë të më shumë në amet në përshmijë për shak të gërbetit. Do të me qenë ekipa mobile që qdo kohë më koni ka që me shku të më shumë në shpim me kontrolu, jo më detyruaj me thirë një kryshim me kërë me protein në Rahovec. Te administrata, gjatë mandatit tem qeverisës, shumë shpet kena me bo që ty me tarë faturat atimin pronë të shpija, ti me shku me bo në bankë edhe mas me pas lasën më kur, me shku sa e të ki nevojnë komunë me nëzervër të timet atimit pronë, a ki bo pakjesën ajo me e që usyrtarit për gjithë. Ose për takse akumunarës e për to. Do të digitalizohet komplet sistemi administratës. Nuk ki nevoj me shku me prit në ranë, mund është me bo një termin pek të ushit me telefon, me kërku një shërbin certifikat lindjës, fletë poseduse, x arsye që duhet, edhe kur shkon t'i vish me shku me marrë dhe me dalë për atyshtë. Që ose ki nevoj për konsult, e bo një kërkes, ta sakton një termin sakton, shkon një termin. Mas me pas të nevoj qëtëtore jonë me prit 3 orë të dera, me bo qështu për një shërbin sakton, sepse unë e di që ka mentalitet t'il që ose para sportirit nuk ka kolon, nuk i dohet interesant zyrtarit për gjithë, për e me interesu me pas qetë komunën. Kuptimin asaj që qytetarët me afru shërbimi në kohë, jo me prindër atë gjata. Qëtojnë ato që dashtë me përmëllet pikat shkurë të një pjesë të tjetër të mbetit projektit. Se duhet ty me të votu? E para... Program fenomenal. Të më të në thëmë edhe në aspektin gazetaresk dhe publicistik nga jo përvoja ime, edhe shumë arsye pikrisht për mua personalisht, sepse unë paraprakisht përfaqësoj me Zahirin, pastaj me Diumin në këtë rast Alcen. Mu arritet më bindesh që ta gëzosh votën time, po pse të tjerët, përveç kësaj që e thamë, po luftoj me kohën shumë shkurt lutem. Kështu, unë e pozitën e kryetarit komunës nuk e kam vend pune. Nuk e fi kryetar komune për mi garantu vetes një vend punim. Nuk vi për më pasëru për e pozitës kryetarit komunës, profesionalisht që ndrej mirë, financiarisht që ndrej mirë, nuk i kom hy garës për kryetarë komunës, dirë sa s'kom rri një vedin profesional të mjaftushëm, nuk kom rri me ndërtu një ekspertizë vendore dhe ndërkomtare të mjaftushme, nuk kom rri me stabilizu vetën financiarisht dhe familjen të ame, që me qeni qetë psikikisht për veprimet e mija profesionale, administrative edhe financiare që më të i bo. Unë jam këtu vetëm për me drejtu një vizion për të ardhmen e komunës Rahovecit, për me instalu një mentalitet qeverisë që e merë një pozicion komunën edhe e kryon një program të qartë me një SWOT analizë ku e planifikon mas 4 viteve komunën, që se cilë qytetarë, unë po flasë në 3 mujorëshën e parë, këna me pas programit e detalizum me afate kohore, me rëzice, me mundësi financiare, me se cilën për opinionin publik, që edhe ju si media, dhe se cilë qëtëtarë me matë punën tonë që kemi të bu. Bërim, falemderit shumë, kënaqësi që të patën. Falemderit për konë.
Teleshikues të dashur, kështu luftuam me sekonda, po besoj që kemi arritur për të rrëmbullaksuar edhe planin qeverisës për 4 vitet e ardhshme si i pari i Rahovecit, zotri Burim Krasniqi, i cili vjen nga radhët e LDK-s dhe është kandidat për kryetar të komunës. Ju mos harroni që me datë 17 për dalë për të votuar dhe për të bërë zgjedhjen më të mirë të mundshme, e cila zgjedhje juve personalisht, familjarve tuaj, uajep një lloj sigurie dhe një lloj harmonie dhe gjumë të qetë mbi të gjitha, sepse nëse duam ndryshim, o tash o kur kemi mundësi për të bërë, sepse edhe ne po pyetemi. Një herë në 4 vite, po edhe ne po pyetemi dhe me anë të votës tonë mund bëjmë gjëra të mira. Në emrin tim, në emër të ekipës së gjurmët, miru pafshim dhe në takimet tona të radhës në fakt. Mirëmbëjtje.